Lista serbe për mes një komunikate për media ka bërë të ditur se sërish e ka ngrirë pjesmarjene për pëjzuzve të sajnë institucionet qëndrore të Kosovës në ekzekutiv dhe legislativ. Aleksandar Vucic është kryeministër i qeverisë tonë të vetme dhe autoriteti i ti tij si për ne, ashtu edhe për të gjithë serbët në Kosovë është i padiskutueshëm. Për këtë arsye, ne deputetët e listës serbe në kuvendin institucioneve të përkoshme në Kosovë, shpallim se do të zbatojmë të gjitha vendimet e kryeministrit Vučić dhe do ta ngrejmë pjesëmarrjen në punën e kuvendit dhe qeverisë së Kosovës, thuhet në komunikatën e listës serbe, të nënshkruar nga kryetari i saj Slavko Simić. Gjithashtu në komunikat thuhet se në përputhje me kërkesën e kryeministrit serb Vučić, Mirjana Jeftić do të tërhiqet nga posti ministres e administrimit të pushtetit lokal. Të reqe jefticit nga posti ministres, si shtuet në komunikat, bët për faktin sa jo është serbe e Kosovës dhe respekton autoritetin dhe kërkesën e kry ministrit të Republikës së Serbis.